Nën e birë Rahinuse në Elbasan. Një rast tjetër dhunë ka ndodhur në fshatin Kuturman të Elbasanit. 24 vjeçari dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes së tij, por përveç dhunës së bashkëshortit, ajo është dhunuar edhe nga vjera e saj. Pas denoncimit, edhe vjera 52 vjeçare me inicialet LA është vënë në hetim. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit përgjithshëm Elbasan për veprime të mëtejshme.